keni u pyetur? Si dit kur shih? Mirë, dy fjalë të them, sot kishim një mbledhje të rëndësishme të librës, të forumeve që drejtojnë librën për thamës. Edhe ke filluar të marrim shqyrtim kandidatët për deputet për zgjedhjet e arshme parlamentare, kurdo qofshin ato. Ndjen mirë që kanë kandiduar dhe kanë kërkuar të kandidojnë, pra të jenë deputet në emër të librës. Qytetarë nga gjithë Shqipëria, edhe shqiptarë jetojnë në diasporë, burra dhe gratë zakonshëm, nga të gjitha profesionet, pa punë, student, të moshuar, pavarësisht nga profesionet, njerëz nderuar, të cilët kanë kaluar dy fitra themelor që libra ka, mos kenë asnjë problem me ligjin, mos kenë asnjë problem me ligjin dhe mos përfaqësojnë oligarkinë e Shqipërisë. Pra të jenë qytetarë të zakonshëm të Republikës së Shqipërisë. Ky është kriteri bazë mbi të cilin po kërkojmë kandidatët. Deri sot kanë kandiduar pothuajse 200 burra dhe gra, 30 dhe dreja, nga gjithë Shqipëria, që nga Tropoja deri në Sarandë, do duan të falenderoj të gjithë. Besoj që deri në fundjavën e ardhshme, pra ditët që vijnë, ne do përfundojmë listën e kandidatëve për deputet libra. E kemi në plan të kandidojmë kudo, nga Tropoja deri në Sarandë, duke përmbushur çdo detyrim ligjor që kodi dhe kushtetua Republikës së Shqipërisë na caktojnë. Njëkohësisht, shpresojmë që duke filluar nga nesër, palët ulen në tryez. Koha për të ulur në tryez po skadon, duke cënuar rënd integritetin dhe legitimitetin e zgjedhjeve tashme parlamentare. Qofse pyesi sot ka shumë arsye se zgjedhjet po cënohen, sigurisht është konfliktualiteti i partive të vjetra, që po i sekuestron shqiptarëve të drejtën për të votuar, dhe është korrupsioni. Pra frika nga drejtësia që po pengon ecurin e reformës drejtësi dhe të zgjedhjeve njëkohësisht. Reforma drejtësi pengon zgjedhjet dhe zgjedhjet pengojnë reformën drejtësi. Janë të dyja pjesë të një hallke. Do ishte tragjike nëse shqiptarëve do i sekuestrohej edhe mënyra apo arsyeja për të votuar në 18 qershor apo kurdo qoftë ajo datë. Libra është e gatshme për gjithçka, është e vetmja parti deri më sot që ka bërë propozimet e veta në parlament për të përmirësuar kodin zgjedhor, pra për të përmirësuar standardet e këtyre zgjedhjeve. Megjithatë, pavarësisht se partitë e vjetra nuk po merren me ndryshimin e sistemit, po merren vetëm me bllokimin e zgjedhjeve dhe reformës drejtësi, ne kemi vendosur që të shkojmë të zgjedhje me çdo kusht. Do marrim pjesë në zgjedhje. Duhet marrim pjesë në zgjedhje për të vërtetuar të gjithëve se pushtetin Shqipëri mund të ndryshojë me vot. Pavarësisht nga kjo e thash, jemi të gatshëm të bëjmë gjithçka për të ndikuar në një tryez partive parlamentare mundësisht, pavarësisht kush organizon atë, duke shkuar aty me opsionet tona. Është urgjente thirrja një tryeze për të lehtësuar dhe përcaktuar pjesëmarrjen mundësisht e të gjitha partive në zgjedhje. Keni pyetje? Ëh? Mirë, shumë faleminderit.